E din se këtë kote kote është. Po vesh me rujt karikën, po vesh me rujt fronin. Ato e din se në fund kanë me përpëndu në gjenem. Por kanë turma me vetë dhe s'mume me unda prej turmave. Pra ju dheqin turmat. E ajeti dytë është për turmat. Këto nuk shojnë. Të në ajeti dytë, mami, ku i di unë, ajë po thotë ka ujë. Këni baje, plëtë një dhe thotë, pika për di, që ka thonë, i më këthiri, ka thonë, kjo është ma shkurt, si kur shembuli një rantit, të cilit i thuët, ku i e të shkua, thotë që e me njërzit. E ku janë të shku njërzit, ku i di unë nuk e të shkua. Plëtë njërzit janë qështu. Ku i të shkua, bur? Po me njërzit marë jam të shku. Po ku janë të shku njërzit, ku ta di ku janë të shku njërzit. Kje e ka vesh një sen me rancit, t'jam me njërzit unë. Ja, nuk ka me rancit vesh kjo. Ka thonë për nga mërë alej salat dhe salam, Allah i ka qudo për nga mërë, asti njeri që ka përgjith. A muni paramenu Allah u një qytet e ka qudo për nga mërë, një shtet, asti njeri që ka përgjith. Delë të zotë i ketë popli vetë karshi. O për nga mërë, a jo kalzove të këtine? Po, e pse së tardën mas, ti e di o zotë. Thotë për nga mësam ka ali për nga mërë, dy veta i kanë shku mas. Vesh dy veta. Me morë me mizanin tonë, thotë, qype vesh të këtë, a kejt e njoni me tre veta del para Zotit te barekehu teala. Ata nuk është çështja veç na ena me njerëz, na me shku ka shkuin këtej. Jo. Tut me shku se mundon këtej me shku në xhana. E ti më dhan unë me njerëzit. Jo, do të me shku me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E cilin na çon te Allahu te barekehu teala të shpëtuar.